Что ти хочеш? Я ніс така терорна мбройті та екзекутивіт. І ні річ чи до лінга поки інституціон по е контестон поліція Косовës. Këta nuk po pajtohen me 4 pika në ligjin e pagave që hyri në fuqin nga shkurti për çka u ankuan të avokati i popullit dhe presin ndryshimin e tyre. Neve kemi atakuar shtesën e rrezikshmërisë të policia Kosovës, shtesat jashtorarit të punës, vlerën e koeficientit apo klasifikimin e koeficientve me FSK-n, si dhe pjesën e stafit civil. Ombudspersoni këtë ligj e qoi për interpretim në gjykatën kushtetuese pasi kishte pranuar 104 ankesa. Nga kjo reflektim për kërkesat e tyre kanë edhe asociacioni komunave. Pagat e kryetarëve të komunave, zyrtarëve për teknologji informative, zyrtarëve të prokurimit dhe zyrtarëve tjerë komunal, ku mendojmë që këta zyrtarë janë si kuadër deficitar të trajtuar në mënyrë më të dënjitetshme. Ankesat për ligjin që prek mbi 80.000 zyrtarë publik pritet të trajtohen për 4 deri në 6 muaj. Kushtetuesja mund të vendosë edhe masën e sigurisë ligjit, anëse diçka e tillë nuk u kërkua. Kjo nuk e ndalon gjykatën që në momentin kur ta merr në shqyrtim nga gjyqtari raportues të merr vendim për një mos të përkohshme në lidhje me nene të caktuar ose për ligjin në tërësi. Shkaku i papërputhshmërisë me aktin më të lartë juridik me 2020 gjykata kushtetuese e shpalli të pavlefshëm ligjin për pagat në sektorin publik.